qëse dritare zero ka dhez, po din shpet qënë edhe kërë të thire në morë, më morë, mu në shmorë me qëta. E tani unë e kërë të vijë qesë naftë. Se s'ki nevoj me qitë ato me dollë taj me tabelat huj, kështë qërë, anë e po dalë pjallë që muzikën dhe në skajtë. Që, s'ki nevoj. A i mërë e këtë këfira, ta? Që pjallë e qesën pra gjelë, vishme van shtru djallën kështo. Po le mërë le delë është i riko qef. Pa deja delë, pa hajde se përna i ka autobusi. Qfar autobusi që një me qajna të bona është në stacent autobusit? Ma e përshkojnë ndeti? Po të ndeti, po pëse në stacent autobusit na, ju me kera? Ju me qfar kere, që qfar kere, ka 20 euro ishë këthyse. Ma lirë për ma qëtë. Qka bre, na me shku ndeti me autobus e erdhëm për Gjermanije me kerë këtu? E tu baj gore me mua? I haj gore, po qashtu ma lirë për qëtë qashtu përshkojmë. Që, s'ka me sobën e me kerë me shku dhe ndeti. Që përgjës kje sope, so përbojnë biletat autobusit? Kalëzura dhe 20 euro këthyse për person, 40 për dit. E kje risoj merë me mushë rezervorin? E një 80 euro për ose? Për 40 euro pelen gjelë mos me shku me kerë. 40 gjela me 40, përmenën me kalu pëshimin këtë të që. Shme me 40 euro me kalu pëshimin që a i të thonë o gjelë? O, me autobus përshkojmë se jo se si te mushi naft u dhe s'thu, nalëm që të te qes historie, 5 km, 10 km, nalë edhe që të te bujna historie, so me shku te i në Gjermani, i bujmë 12 sa dhe i shkojmë deti. Po, hajde, hajde, shkojmë naftë. Jo, gjelën e kam për ty, vëlla me pushu ti, su në më edhe pastore, heq. Po, hajde me shkojmë autobus, hajde se i kom rezervu tash. Cool.